Njërin nga banorët e cili ka rrëmbyer zemra të publikut është Azem Gagica. Në prajmin e mbajtur natën e mbrëmshme, ai u shpalli preferuari publikut, vend që e mbante Blero. Këtë lajm u guzua dhe reperi Stresi, i cili duket të jetë përkrahas i fort i Azemit. Ai komentoi emojit të zjarrit, duke treguar kështu që po e bën lojën ashtu siç duhet. Kujtojmë që Stresi ishte fitues e edicionit të parë të shtëpisë më të famshme në Kosovë.